Policia shtetit për mesin deklarate për mediat ka bërë ditur sot se për disa ditë është vjen operacioni në gjithë vijen bregdetare nga velipuja në Ksamil për rritjen e parametrave të sigurisë në plazhe. Gjatë 4 ditëve të operacionit janë shoqëruar për verifikim të dokumentacionit rrët 200 mjetë lundruese dhe arktuese nga të cilat 125 gjetë ski dhe 75 gomone skafe të veqëllë. Në operacionin janë përfshirë policia kufitare Delta Force, policia e rendit, forcat e posaçme Shqiponja dhe policia kriminale. Gjithashtu në operacion janë përfshirë sektori për krimin ekonomik dhe financiar dhe sektorin për hetimin e trafikteve të paligjshme në drektoritet vendore të policisë Vlorë, Durrës, Fier, Lezhë dhe Shkodër. Operacioni ka për qëllim kontrollin e të gjitha mjeteve lundruese, verifikimin nga sektori për hetimin e krimit ekonomik, për dokumentacionin e mjeteve dhe nëse ka lidhje me rastet e pastrimit të produkteve të veprës penale, si dhe verifikim nga sektori për hetimin e trafiqeve të paligjshme dhe nga Interpoli, nëse këto mjete rezultojnë ose jo të vjedhura jashtë vendit. Në rastet kur këto mjetët janë të regullta, do të lejuën të dalin në det, por me kushtet të reja të vend bazimit dhe të respektimit me rigorizitet të distancës nga bovat. Policia shtetit ditur në vejim të deklaratës e sajse nga fillimi sezonit turistik e deri tani nga verifikimit e kryera, 25 mjetët lundrue se kërësisht gjetski dhe gomonet vogla janë blokuar sepse nuk kanë pasur dokumentacion të regullt. Gjithashtu po gjatë sezonit në gjithë vijen bregdetare janë zhvilluar 22 operacione policionit shëndetësore për lirimin e hapësirave të zona pa drejtësisht nga pronar lokalësh apo individë të ndryshëm. Si rezultat i këtyre operacioneve janë sekuestruar 2455 çadra e shezlong, si dhe janë proceduar penalisht 26 persona. Policia shtetit sharon gjithashtu se nuk ka asnjë një që qëdhim të penalizoj apo të blokoj mjetët lëndruese që disponojnë dokumentacion të regullt dhe zbatojnë me rigorizitet të regullt e daljes në det, por ka për përqedhim rritjen e sigurisë e jetës për pushuasit në vijen bregdetare.